Semi ka dy fjalë për Donaldin, nuk jam dakord për lidhjen me Trixën, por... Semi Aupa I ka folur për herë të parë për Donaldin dhe Kristin në marrëdhënies së tyre. Ajo tha se ndonë se nuk është dakord për lidhjen e aktorit me Trixën, ajo e ka vlerësuar dhe vazhdon të vlerësoj si lojtarë. Pash klipin dhe momentet e Donaldit dhe jam shumë aty në fakt edhe te klipi im, ka qenë shumë Donaldi. Ajo që thash unë, nëse do të më vi ndonjëherë në mendje Big Brother, pa dyshim që Donaldi do të jetë një pjesë e kujtimeve më të bukura që kam patur aty. Kam qeshur, kam qarë në shpatullat e ti, më kam bështetur. Pa dyshim që e kam bështetur në çdo debat, ishte apo nuk ishte imi, përfshirësha emocionalisht, Dua të ndaj pak këtë pjesë, nuk jam dakord me një gjë që Donaldi ka bërë dhe kjo dihet. Referuar Trixës e kam përjetuar emocionalisht pa dyshim, por kam ditur të ndaj Donaldin si lojtar, e kam vlerësuar Donaldin si lojtar, është prehur Semi.